I është shumë i mirë, po nuk më duket stabil. Unë ja kam thënë, kush është e treta? Qa Ja kam thënë në sy. Më duket që I s'është pëlqen stabil, lojrat. Ma ka jap qatë. Jo, mua më ka dhënë përshtypjen që i pëlqen të flirtoj, edhe, por nuk ka ndërmend të krijoj diçka. Do me thënë, më shumë është si, jo për të kalu kohën në kuptimin e keq të fjalës, po thjesht për të kalu bukur, sa është këtu brenda. Po s'ma jep përshtypjen që do të krijoj realisht diçka. S'tash ma përdorin që ata për me bo gjelozi, se s'u shpreha mirë, jo për me bo gjeloz, po s'po di. O, Zot, ku jom i ku më shti therë komës tam. Po, ideja është që ty të pëlqen Klodi, po Klodi është shumë. Është shumë. Është edhe s'është, me mu jo. Unë e sa e vrej jo. Me, ja. Ha. Qka? Nuk. Klodi e ka të ndarë mendjen. Klodi? Klodinjo. Që të ka thënë? Tani, se s'do të them që më ka thënë, se s'është korrekt, po mund të them që nuk ka ndërmend të krijoj asgjë. Për fillimit Domethënë ka është thonë, në, po, edhe vazhdon të i qëndroj kësaj gjës. Dhe për mua e ka shumë mirë. Sepse në momenti që je vetëm, me veten tate, nuk shef o bo bo kë lëndova, o bo bo, A se po thash del, diçka? se po bën, se po. Është i fokusuar tek ajo që ka ardhur dhe Klodi më duket shumë preciz në qëllimet e veta. Valla jo, me mu po shprehet ndryshe. Shprehet ndryshe. Klodi ashtu është. Nuk Çka është? duhet ja keq interpretosh veprimet. Nuk jam të ja keq interpretuar. Në kuptimin që edhe nëse loz, edhe nëse t'jep vëmendje, përsëri është në kuadër që të vlerëson, që të pëlqen, por deri këtu. Nuk shkon më tej. Në me të nuk është se po të luan lojën ty që ti vazhdo të shpresosh ose të rrish me mua. Është thjesht natyra e tij që është Po, unë chill me të gjithë. Dje kum fol diçka me ta. Po. E kena pas një bisedë. A E ta ka di, tregua? Po. Ta ka tregu. Tash sa dalën e piktuet e shaj. Që t'ka thonë? Masi vetë se se tregoj. Po masi vetë se pedin, se unë e kum zhvillu temën me to. Kështu që unë Di e çfarë keni di. folur? Qa e kena fol? Hajde de! Di çfarë keni Hajde se folur? nuk foli. Unë prandaj po them që Nuk flas. Jo, jo, nuk ka lidhje me të folur, po nuk është korrekt ta thash, nëse ti vjen më thua diçka, mbetet këtu midis ne të dyve. Nuk dua që të bëj, merr fjalë këtu, ço atje, merr atje, ço këtu, nuk i kam qejf këto gjëra. Por që e di çka keni folur. O, zot, o, Dhe e zot. di dhe çfarë mendon Klodi. Na, kjo ke ndihmë për mua. Faleminderit. E di Se çfarë Klodi mendon e ka Klodi. që të sanë të keqe. Që? Ti jep për më shty një hap. Banor, të gjithë në dhomën e ndarjes. Nuk është e mundur që ne të dyja të rrim të flasim. Kur, kur, kur.